Përshëndetje, të nderuar prindër, ashtu siç është traditë në Time Center për 11 vjetësh, sot po zhvillojmë një tjetër testim për të marrë një rezultat të drejtë për drejtë. Kësaj here po zhvillojmë kangur test. Është një test në cilin ne do duam të testojmë dhe të marrim një rezultat të drejtë për drejtë për njohuritë e fëmijëve, për aftësinë në fokusim dhe në inteligjencën dhe përthithjen e kapjes së ushtrimit. Është një test relativisht i cili është i njohur botërisht në institucionet dhe katedrat pedagogjike më të njohura në botë, është një test i cili fokusohet tek inteligjenca. Her pas here, prej 11 vjetësh në Time Center, ju e dini që ne kemi zhvilluar testime të ndryshme, testime parapërgatitore dhe testime të menjëhershme exit poll, në thonjza të cilat na kanë nxjerrë një rezultat të drejtë për drejtë se ku është fëmia. Të nderuar prindër, në kanalin tonë në broadcast, në të gjitha kanalet e komunikimit ju ka ardhur një link në të cilin ju mund të shkarkoni testime të ndryshme për të punuar me fëmijën në kohën e lirë. Në kohën tuaj të lirë mund punoni për të fokusuar fëmijën tek rritja e nivelit të inteligjencës. Të nderuar prindër, ajo që shikohet nga këto testime është diçka e cila duhet na bëjë të gjithëve të reflektojmë. Shpesh prindrit fokusohen ke rezultati not, shpesh prindrit fokusohen ke rezultati perfekcion. Nuk është e rëndësishme perfeksioni dhe nuk është e rëndësishme nota, se sa është e rëndësishme formimi logjik dhe formimi i intelektit të fëmijës. Prej vitesh Time Center është munduar ta tregoj këtë. Për ne parsor është fëmia, për ne parsor është njohuria që fëmia ka. Rezultati i punës sonë është fëmia. Po gjithashtu, sot në shkollat nëntëvjeçare është zhvilluar testimi i PISA-s dhe ne do të vazhdojmë në ditët në vazhdim me testime të ndryshme të herpashershme për të sjellë rezultate të drejtë për drejta, për të përgatitur fëmijët, për të parapërgatitur fëmijët dhe për të marrë një rezultat sa më konkret për prindrit, sa më real. Të nderuar prindër, të gjithë bashkë duhet bashkëpunojmë për të bërë më të mirën për fëmijët tanë. Duhet bashkëpunojmë për të nxjerrë breza më të logjikshëm dhe breza të cilët duhet të mësojnë një kulturë edukimi e cila nuk duhet bazohet në perfekcion dhe në notë, po duhet bazohet në njohuri. Është shumë e rëndësishme, ajo që bëj është ajo që unë mësoj. Jemi Time Center, jemi krahu juaj. Faleminderit që na keni besuar. Besimi juaj, përgjegjësia jonë. Ju mirëpresim. Të mësosh kur nuk është vonë. Faleminderit.